Zoti president, dje kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Taulant Balla, i propozoi datën 9 maj për të shpallur dekretin për datën e zgjedhjeve të ardhshme. Do ta merrni në konsiderat të dëshirën të Partisë Socialiste? Mendoj që mbledhja e sot me këshillit kombëtar të integrimit ishte mjaft e rëndësishme për të kuptuar detyrat e mëdha që na presin dhe që duhet i përmbushim, sepse theksoj edhe një herë metodologjia e re e zgjerimit pas propozimeve të Francës, siç ofron avantazhe për të gjithë vendet të cilat u qëndrojnë detyrimeve të tyre, njëkohësisht mund të sjell edhe kthim pas të procesit dhe të arritjeve, dhe në këtë drejtim unë duhet të vlerësoj edhe dakordësimin e fundit të këshillit politik për reformën zgjedhore, jo si një marrëveshje që zgjidhi gjithçka, por të paktën si një hap i mjaftueshëm për të vazhduar të ecet në rrugën e dakordësimit, jo vetëm deri në të gjithë elementet e tjerë që garantojnë zgjedhje të lira të ndeshme me integritet siç meritojnë qytetarët tam dhe që janë të domosdoshme për të rivendosur legitimitetin e gjithë institucioneve në vend, por njëkohësisht edhe siç e kërkojnë dhe kushtet e Bashkimit Evropian që janë shumë të qarta në këtë drejtim dhe padyshim që cilësia është kryesore e zgjedhjeve, po të ishte për datën, ju dini që data do të ishte dje për mua në kuptimin e rëndësisë të legitimitetit plot të gjitha institucioneve në vend, po mbetet ende shumë punë përpara për të treguar përgjegjshmëri në këtë proces që po monitorohet në mënyrë mjaft të ngushtë nga të gjitha vendet antare. Presidenti, do bëni një pjekje për zemër sot me kryeministrin Edi Rama. E keni lënë pasionatet e shkuara dhe e keni falur që akuzonit për pjesëmarrje në një grup shteti për të uzurpuar gjykatën kushtetuese. Me qënë se bytja fjalim mbaroj. Si puna e pishës flamur. Dakor, dakor, po. Ishim për çështjet e integrimit evropian, edhe ju dini që për këtë çështje unë kam qenë jam e do të mbetem gjithmonë i disponueshëm për t'ju përgjigjur çdo ftese, si ftesa e sotme, dhe çdo angazhimi, dhe gjithmonë kam bërë çdo gjë që Shqipëria të mos e humbasi kohën që ka shpërdoruar në këto dy dekade, e theksoj edhe një herë. Për para 20 viteve, Shqipëria ka qenë në një korsi, kur nisi proces e asociimit me Kroacin, e cila është prej vitesh antare BES, dhe ka qenë shumë për para Malitzi apo Serbis, të cilat u përfshin pas Shqipëris në këtë proces. Sot, jemi në një situatë jo shumë pozitive dhe mjaft qytetarë kanë humbur besimin tek serioziteti i realizimit standarde europiane në vendin tonë, prandaj na duhet të fitojmë një shpesi të re, të tregojmë përgjegjshmëri dhe të rikthejmë shpresën tek qytetarët tanë që jetojnë këtu, po dhe ata që kanë ikur, në mënyrë që ky vend të fitojë një energji të re dhe motivim të ri. Faleminderit. Presidenti, do të ndërmerrni ndonjë angazhim për siguruar të gjitha votat për reformën zgjedhore në kuvendin e Shqipërisë, pasi ka pasur kushtzime? Prej 3 vitesh nuk jam më kryetari i kuvendit. Faleminderit. Mirupafsh. Mirupafsh.